Festa Conference League qëlloi të ishte dhunshme për Tiranën. Huligan nga të dyja kampe demonstruan rrugëve të kryeqytetit atë që ditë bëjnë më mirë, trazira dhe akte dhune. Por ndryshe nga sa pritej, përplasja nuk ishte ndërmjet tyre, por me qytetarët e Tiranës dhe punonjës e policisë. Eventi më i madh sportiv i organizuar ndonjëherë në Shqipëri vuri përpara një sfide të madhe organizatorët e saj. Tifozët e dy ekipeve ishin ndarë nga ana e policisë në dy zona të veçanta të Tiranës, ata të Romës në ish blok, ndërsa ata të Feyenoordit pran kalas. Kalimi i orëve duke se shtoi entuziazmin e tifozëve nga të dy anët për më shumë aksion. Aksion jo si ai i ekipeve të tyre në fushën e blerë, por në rrugët e kryeqytetit. Kjo situatë duke si doli nga duart policisë së shtetit, e cila për herë të parë përballej me një ngjarje të tillë. Punonjës policie me apo pa uniform, u vënë në sulmin e huliganëve. Ngjarja ishte tensionuar. Kamera amatore ka filmuar punonjës të policisë pa uniform, të cilët i drejtojnë armë tifozëve. Justifikimin e këtij veprimi punonjësit e policisë mund ta gjenë tek sulmi që u bë automjetit të tyre, vetëm pak metra larg drejtorisë së policisë së Tiranës. Për mbi 60 minuta konfrontimi u spostua në disa zona të kryeqytetit. Policia arriti të shpërndante turmat e tifozëve. Ngjarje këto që duket si aprishën gjumin edhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Deri në orët e para të së mërkurës, Gledis Nano qëndroi pranë pedonales Murat Toptani, zonë të cilën tifozët e Feyenoordit tregonin dashurinë e tyre jo vetëm për ekipin e zemrës. Arsyeja e kësaj përplasje nuk ishte vetëm adrenalina e prag finales, por edhe alkooli në trupat e tyre. Mira litra bira u zbrazën nga baret e Tiranës. Litrat e birës me shumicë dhe përplasje me policinë nxori në pa bilancet e para të dëmeve fizike. 8 punonjës së policisë së shtetit, 3 tifozë të Romës dhe 1 i Feyenoordit përfunduan në urgjencën e spitalit të traumës, fatmirësisht që të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Menaxhimi të dëmtuarve ishte parashikuar të bëjë në dy spitale të ndara, tek trauma do merrnin ndihmën mjekësore italianët, ndërsa holandezët tek sanatoriumi. Kjo për një arsye të thjeshtë, frika nga një konflikt i mundshëm ndërmjet tyre. Situata e pragfinales së Conference League kaloi me gjysmë sukses, ndërsa policia dhe strukturat e tjera organizative janë përballë orëve vendimtare. Zhvillimi i ndeshjes dhe menaxhimin e tifozëve pas përfundimit të saj, kumëria e humbësve dhe ekzaltimi i fituesve mund të trazojë edhe më shumë kryeqytetin.